Një atentat me armë zjarri ka ndodhur mëngjesin e sotëm në Kurbin në fshatin Gurës. Shënjestër e atentatit ka qenë Ardian Gjeloshi, pronari një firme inertesh, ndërsa nga bërshëria e plumbave është vrarë ekonomisti firmës Selman Mihana, I cili ndërhyri për të mbrojtur pronarin. Do lidhem një herë me fshatin Gurës, ku është kolega Sara Demushi atje në Kurbin. Sara, përshëndetje, çfarë detajesh kemi lidhur me këtë ngjarje? Të përshëndes, një I plagosur dhe një I vdekur është bilanci I atentatit me armë zjarri të regjistruar rreth orës 7 të mëngjesit të kësaj të shtune në fshatin Gurs të Kurbinit. Shënjestër e këtij atentati ka qenë pikërisht pronari I firmës së inerteve, bëhet fjalë për shtetasin Ardian Gjeloshi, ndërsa Selman Mihana për shkak të plumbave të cilat janë qelluar në drejtim të këtyre dy personave të cilët ndodheshin në zyrën e këtij biznesi ka humbur jetën. Unë në këtë moment do doja të ofroja edhe pamje të drejtë për drejta nga vendi I ngjarjes, I cili nga kjo ngjarje e cila është regjistruar pikërisht mëngjesin e sotëm në fshatin Gurës të Kurbinit. Siç shikohet edhe nga pamjet, Mihana dhe Gjeloshi janë qelluar teksa ndodheshin brenda zyrës së firmës së inerteve dhe këto janë edhe në fakt ajo çfarë mund të shikohet nga këto pamje të drejtë për drejta, duket në fakt që ende është e paqartë nga ana e grupit hetimor se sa kanë qenë personat të cilët autorët të kësaj ngjarje, pavarësisht se deri në këtë moment është bërë I mundur edhe sekuestrimi I të gjitha kamerave të sigurisë të cilët ky biznes në fakt I ka të instaluara dhe të vendosura në çdo anë, por ende është e paqartë nëse kanë qenë më shumë se dy persona por mbetet për të parë në vijim lidhur me këtë ngjarje. Sa I përket shënjestrës së këtij atentati, Ardian Gjeloshi të ndodhet në spitalin e traumës dhe burime për Euronews Albania bëjnë me dije se 51 vjeç Qari ka marrë dy plumba, një plag ka në ije pranë legenit dhe një plag tjetër në brylin e majt dhe plumbat kanë hyrë dhe kanë dalë. Në fakt bëhet me dije se në vendin e ngjarjes janë gjetur 15 gëzhoja dhe ndërkohë pak më herët ka pasur edhe një prononcim nga ana e zëvendës drejtori të krimeve Gentian Berberi I cili është shprehur se ende është e paqartë se sa autor kanë marrë pjesë në këtë atentat të regjistruar rreth orës 7 të mëngjesit të kësaj të shtune dhe po ashtu dyshohet se arma me cilën është qelluar në drejtim të këtyre dy shtetasve ka qenë automatik, por kjo mbetet për të parë në vijim për shkak se është një ngjarje që është regjistruar vetëm disa orë më parë dhe grupi hetimor është ngritur një grup I posaçëm lidhur me këtë atentat të ndodhur në fshatin Gurs të Kurbinit. Gjithashtu në fakt lidhur me këtë ngjarje, dy janë pistat në cilat pohetohet, është pikërisht ajo konkurrencës për shkak të biznesit apo të mosmarrveshjeve që ka pasur pronari I këtij biznesi se pikërisht shtetasi Ardian Gjeloshi, ndërsa nga ana tjetër është një tjetër pistë ajo e hakmarrjes ku bëhet fjalë për një ngjarje të ndodhur rreth viteve 2002 për cilën ende nuk ka autor të cilët janë prangosur për këtë ngjarje, por mbetet në pistën e hetimeve edhe kjo ngjarje pasi ka qenë ndër emrat e lakuar shtetasi Ardian Gjeloshi. Ndërsa sa i përket personit I cili humbi jetën Selman Mihanës, bëhet fjalë se është I punësuar pranë këtij biznesi si ekonomist dhe fatkesisht mëngjesin e sotëm humbi jetën, teksa ishte së bashku me pronarin e tij në ambientet e biznesit, të cilët ata kishin vetëm pak minuta të cilët ishin futur brenda pikërisht edhe brenda ambienteve të firmës së inerteve. Sara Demushi, shumë faleminderit për këtë raportim, nëse ke zhvillime të tjera, të ngërkoj më një herë linjën. Faleminderit edhe një herë.